Horoskopi ditor, data 17 qershor 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale, ju ftojmë të abononi duke bërë subscribe në Publial për të ndikur të parët. Shenja e parë dashi, dijeni të vetmuar dhe të tjetërsuar, nuk ka rëndësi se sa mundoheni kur nuk do të shikni dot në sy një fshinjë apo të afër, më është një ndër to situata që nuk do doni të pajtoheni dhe ndoshta është më mirë që të tërhiqeni. Nëse doni të keni më shumë marrëdhënie të mira me të tjerë, duhet të bëni paqe. Demi, miqt nuk po ju mbështesin dhe po ju suportojnë ashtu sikur si ju dëshironi dhe kjo po ju bën të ndiheni të nënvlerësuar dhe nëse kujtoni që askush nuk mund të bëjë të ndiheni keq pa dashur ju. Nëse jeni të lodhur duke qëndruar pranë dikujt, duhet jeni të kujdesshëm. Dërsa për binjakët parashikohet një ditë intensive me probleme financiare, por duhet jeni të kujdesshëm në raporte. Gafordhja. Dikush për ju thotë se keni supozime tuaja të gabuara, që ndroni të hapur për të dëgjuar fakte dhe figura që sfidojnë teorinë tuaj. Nuk është turp të pranoni se jeni gabim, duke u treguar mendi hapur do të kaloni një periudhë stagnacioni i cili do të jetë dhe i eksplorueshëm. Luani, do të ndiheni të mashtruar dhe të tradhtuar nga pjesa e cila ka për të rënë nga llogaritë e përbashkëta. Kjo ka për të qenë shumë e zemërueshme për ju dhe por do të luftoni shumë fort. Virgjëresha, miku juaj i ngushtë, partneri ose ortaku në biznes do të jetë shumë kërkues dhe është koha të thoni stop kërkesave të tij të vazhdueshme. Së fundmi keni lënë shumë nevoja tuaja për hir të tyre. Peshorja, keni punuar shumë dhe nuk do të jeni shpërblyer ajsa keni merituar. Duket sikur po punoni 3 herë më shumë se kolegët tuaj dhe asnjë benefit nuk duket në horizont. Akrepi, keni kujdes me impulsivitetin në dashuri, po përballeni me një karakter jo shumë të besueshëm i cili mund t'ju çojë drejt një rruge të mistershme. Nga krahu tjetër, mos e merrni shumë seriozisht këtë individ sepse mund t'ju shterojë. Shigjetari, situata juaj në shtëpi do të jetë stresuese dhe po i bëni shumë kërkesa familjes tuaj e cila mund të përbëjë shumë problem. Nga krahu tjetër, në vend të kësaj duhet të lehtësoni atë. Britsjapi, një projekt kreativ do të jetë duke e thyrë rutinën tuaj të përditshme. Zhurmat e përditshme të qytetit ju kanë mërzitur dhe zhvendosuni në një zonë më të qetë për të finalizuar projektet tuaja, të cilat kanë nevojë dhe për komoditet. Ujori, mos u kushtoni shumë rëndësi parave, ato do të vinë kur keni nevojë më së shumti dhe fokusoni në zhvillimin e projektit të ri dhe kreativ. Bëni të hapur veten tuaj dhe mendjen tuaj ndaj kritikave të dikujt tjetër i cili mund të jetë duke u treguar se si të keni progres. Peshqit, nuk jeni në humorin e duhur për të bërë ndryshime, e perspektiva e rritjes së orarit të punës dhe angazhimeve familjare ka për t'ju friksuar dhe jeni në jetën tuaj më të mirë duke lëvizur më shumë përpara. Qëndroni të kujdesshëm dhe megjithatë ka nevojë për shumë ndryshime jeta juaj.